Mes dhimbjes dhe lotve, është përcjell për në banesën e fundit paraditën e sotme nën komisari Arben Pjeci, i cili i dha fundjetës në kushtet e rënda psikologjike. Kanë qenë të shumtë familjarët, kolegë dhe miqtë që i kanë dhënë lamtumirën e fundit, teksa kanë treguar se do ta kujtojnë gjithmonë si një njeri të veçantë. Shqetësime nuk ishte, po ishte, më bante përshtypjen se ishte shumë i ndershëm, jashtë masë. I sinqert, i ndershëm, punonte, shkreti. Po kishe, ishe mbyllë këtë zyra, vetë si duhet edhe. Vajten pas e hapen, e kishe hapen me zorë, si shumë thanë, nuk e di. Që hapë dhera me zorë, e jetën të vrarë me fjemë. Qunë me sedhe, qunë me kulturë, qunë me shkollë, qunë i papam. Kemë shumë gjithë kemë taku, se unë jam nga Gure Vjedhi, a i ka pasanë Durrës me shpi. Pa i kemi kjenë komëshi. Edhe, u që didhëm, no, më si. Po ka pas sedhër të madhe. Nuk mund të shpre, se e kam pas shumë mik. Shumë mik e merë shakto, si kisha makinën unë, e merë shakto e se shën di vjage, shkoj shumë e ta. E kam pas si vla. Jo, si shpre, po unë kam punu para 6 vjetëve me ta 7 vjetëve. Nuk e kështë taku, ma? Jo, unë këtu e taku isha shvesh here me tjatin pisha kafe së të dark. E kam pas shumë mik. E kam pas shumë mik e shumë vla. Shumë ka është. Mik shpije, miku mirë, njëri u mirë. Familje mirë, njëri i rregullt. Specialisti i krimeve të rënda, Arben Pjeci, u vetvra mes ditën e së enjtes brenda ambienteve të komisariatit të policisë Durrës. Babai dy fëmijëve me një karrierë të gjatë në rallet e policisë, ai dyshohet se i dha fundjetës pas një vendimi të formës së prerë të gjykatës për plagosjet e lehtë, si pasojë një konflikti me komshiun e tij, ndodhur në qershor të vitit 2022, për shkak të një vendi parkimi. Dërsa, si që bëmë dije policia e Durrësit në njoftimi zyrtar, vendimi i gjykatës i formës së prerë kishë filluar të ekzekutoj nga strukturat përgjegjëse të shërbimit të provës dhe policisë së shtetit. Krahas dënimit me 40 orë pune shërbimi në komunitet, në komisari Pjeci do të duhej të largohej nga rallët e policisë. Për ngjarjen e rënd është ngritur dhe një grup i posaçëm hetimor në drejtimin e prokurorisë së Durrësit dhe oficerëve të policisë gjyqësore të prokurorisë.